s'ka si ajo të dytë. Pra është i natë që s'ka në gjatë vitit si ajo të dytë. Ajo jerë është vetëm një herë gjatë vitit. Së përsëritet dy herë. Por nata e katrit pra është 10 ditë në fundit ne të teke. Ajo është i natë e madhe dhe mirë për atë që e humbë begatinë e saj. Gjëja e parë që duhet kërkuar me të madhe dhe s'duhet humbur sepse nata e kadrit, vëllezër motra të nderuar, ajo begatoft i madh i Zot, nata e kadrit do të çojë miliona dhe miliarda muslimanë në xhenet. Dhe shumica ulemave thanë ndërto sahabi i madh Abdullah ibn Abbasi që është nata e 27 e mujt madhnushëm të Ramazanit. Kjo është nata në cilën mos u ankom mas kësaj pse s'po më shkon në barë. Mos u ankom mbas kësaj, pse nuk e risk. Mos u ankom mbas kësaj, pse smesim punët. Mos u ankom mbas kësaj, pse si e optimist. Mos u ankom pas kësaj, ka askush po ankohu ke vetja jote, sepse fiha ju frahu kullu emrin hakim. Tha nat, i përcaktojmë ne veprat për njerëzit e mi. Thot i madhi Zot, i përcaktoj. E më qofë se ti e i devotshëm, më qofë se ti e i sinqer, më qofë se ti e me të madhin Zot, më qofë se ti e dashuron krijusin tënd, më qofë se ti ke frikë respekt për këtë, më qofë se ti shpreson të ka i, më qofë se ti të ka bekuj madhin Zot, ke qenë agjërushëm, je mundu me bo veprat mira, e ke pa Kurani famlar dhe e ke lexu, e ke praktikua të njetë dhe ke qenë i dobishëm familje dhe në shoqëri, e i madhi Zot nat që përcakton veprat, do përcaktoj për ty vetëm hajër dhe mirësi. Ta inna enzellahu fi lejletul qadr. Këtë Kurani zbitëm natë në qadrit. Ua ma e drake ma lejletul qadr. Qësh për ty o Muhammed natë a qadrit. Lejletul qadri khejru min alfishar. Ta ajo është me mirë se njimi muaj. Të nëzëllul me laiket u vërruhu fi ha vi emri rabbim min kulli emr. Natë natë dhëtë zbret Gjebrail e mini vetë. Dhe me miliarda e me miliarda e një, për të prendaj të regohet në transmitim të vërtet, mas natës kadrit asaj natë, djeli nuk e ka shëndritjen e madhe si qka gjithmonë. Se me miliarda engjëj të të madhit Zot Gjelle Shanu e Gjelle Gjelalu kanë zbrit për respekt asaj natë. I thot bashkërdja vetë, ja Resul Allah, o i dërgumi Zotin, më qofë se endjen shpirë që është nata e katrit, qëfar të lutem? Qëfar lutet i bojtë madhit Zot? Pra imagino sa shumë lutje ka, ma koncentro, ma jep koncize. Ta do thush, pejgamberi, alej selam, njëri u mëj ditë në raport me Zotin, ja për lodhi dhe i tha, dëthuash tham, që ofse ti mendon që ajo është nata kadrit, Allahume inne ke afu unë kerim, unë të hibbul afu fa afu anëni, dëthuash, o Zot, ti e falës, shumë, qire, a i që e njifte Zotin mirë të regon dhe një, tha, o Zot, ti e falës, shumë e donë faljen, donë me na fali madhi Zot, se këtu s'ka gërnë që duhet arru, tha, o inne ke afu unë, falës i madhje, o Zot, falës i madhje, kështu është transmitimi, tu hibbul afë, shumë e donë falje, pra Zotin donë një sebep që ta fali njëri unë e vetë, fa afuan mi, më falë Zotin. Tha u birë i Ademit, kur më lutësh dhe shpreson të kun, qarë gjinafe shket ti falë, për mu kjo s'ka problem. Kjo është Zotin jonë, transmitimi vërdet, o birë i Ademit, shfardoj gjinafi që të boshë, qofë se shpreson të kun dhe më lutësh që unë të të falë, ti falë gjitha, për buke së është problem, një fjale ka, e kam falë filanin, mbaroj, u pastrove, hikën gjitha ato, filloj jetë are. Pashdojnë pasaj dhe thotë, jabë në Adem, le u belega dhënu bëke anane se ma, tha u birë i Ademit, qofë se gjinafet e tuja kanë arrit skajet e qejve, shu ka thonë, shu. Po birë i Ademit më qofë se gjinafet kanë arritë skajet e qejve. Shumë. Ma qino shfar duhet kesh bërë. Thumë mes të këfar të minga fartulek. Pasaj t'i këthe eshte kun dhe thuj madhi së të më falë. Unë kjo jam. Zotis dona dhe gjithë thot asë jërë më falë. Zotis se falë atë gjithë thot asë jërë më falë. Thanë në skajet e qejve, tha i ke gjinafet. Po i ditë e ti thuj madhi zote kam garku vete ti me shumë gabime. I madhi Zot kam pa mirësi pa fot bërë të jo, për ta këthej me të keqë. I madhi Zot je gjithë fuqishëm unë i dobe, ti i pasur një varëfri, unë askushit ti gjithë shka. Si mund e mund në tokën tënë dhe me ushqimet e tuja, me mirësi dhe tuja, unë të të këthejmë, ty mos të jemi edukum si kryes. I madhi Zot kam shkel shumë bikuran si kam praktiku. I madhi Zot në vjetur pëse në rrugën e profetit si jam atje ku duhet. E pëndohesht ti edhe e këthej në zemrën dhe shmirti nge i madhi Zot Gjelleshanu, Gjelle Gjelalu. Të fali madhi sot. Qofse kanë arritë thot gjirafet e tuja skajet e qejve, shembulli që është dhonë,
se nuk e dia mund të këti njëri që të boj aj shumë sa të shkojnë në skaje, po ideja është edhe si kur këtu të kesh harit, Zotin e ke falës dhe mëshirës, thot thumë mes të këfër të lek, të kam falë, thaj madhi Zot. Pra ndaj vlezër mota, jepini mysh dhe përgzim njerëzve. Tha jabin a atëm. Le u e tëjtë një bikurabilër dhe khataja. Tha më ke arë mu me gjinafe sa është gjithë tokë. Thumë me lëkejtë një latë të shriku bishej a. Pas taj më vje mund takimin tim djetë gjykimi dhe tjesë më ke shoqëru shok. Ate që më ke adhuru ma ke bërë mu. Të pasër të sinqert, pa urtak, pa birë, pa vare, pa malet shenjta. Pa gjëra që të largojnë nga i madhi Zotë ose i bëjnë urtak ati. Gjinafe ti ke posa është toka. Por i ke ardhë thot atoj adhurime. Më ke një vetëm mu që jam një dhe një vetëm. Së ndu si kryusi dhe adhurime dhe ato që i ke bërë, mi ke bërë mu. Gëfar të lek. Tha unë të dvi sa gjithë toka me fali. Se kë mua ju bë me fam. Sepse në natën e bekuar, në natën e madhërishmet kadrit, ka zbrit Kurani famlart. Dhe atë natë e bëri më të vlefshën se i mi muj. Kurse muaj në gjithë pastaj i dha begatit e tjera që flasim ne. Pra muaj mori shumë begati dhe vula u vendos në natën e kadrit. Sepse Kurani famlar zbriti dhe është gjëja më e vishme dhe më e vlefshme për të besu dhe për të lidhë me Zotin e gjithësis. Nga i madhi se ne e dim që Kurani ka zbrit për 23 vjetë. Pa të resi zbriti për i natë. Po sepse nga i madhi Zot Leuhi Mahfud. Zbriti i plot në Bejtul Izze që quhet në qiellin e kësaj dynjaje. Dhe Xhebrail Emini do ta zbresë atë për 23 vjet tek Muhammed Mustafa alayhis salatu wassalam, i cili i mblidhte shumë shok, dhe sa i zbritnin ajetet dhe i memorizonte, u shkruante Kurani famlar, që mos devionte. Dhe nga 600 e më shumë vjet, nga Isaia alayhis salam, kur toka po lëngonte, kur besimtarët po lëngonin, kur e drejta po devionte, kur drita po u largonte, kur ignoranca dominonte, i madhi Zot me mëshirën e tij të pakufishme, sa i është më i mëshirshëm me njeriu se sa nëna me fëmin, jep urdhrin e madh hyjnor, dhe zbret dituria, dhe zbret mirësia, dhe zbret drita, dhe zbret besimi i thellë, dhe njerëzit e mirë gjetën rrugën për Zotin e gjithësisë nëpërmjet Kuranit famlar. E kjo i vjen Muhammed Mustafa në shpellën Hira. Ajetet e para drejt për drejta, lexo në emrin e Zotit tënd. Lexo në emrin e Zotit tënd. Pesa ajetet e para e përmendin 6 herë diturinë. Dhe njeriu më të moralshëm të asaj kohe që ishte Muhamedi alayhis salam i dha sinjalin e madh Zotit gjithësisë që ky moral është shumë i vlefshëm, por kur ai bashkohet me diturinë përsoset njeriu. Pejgamberi alayhis salam ju shpall. Ajetet e para të Kuranit ishte njeriu më i moral, që më i mirë, ja sa i kohë dhe i gjithë korave. Por Zoti i tha lexo, sepse morali, sjellja, është gjë shumë e shkëlqyeshme. Por kur ajo afrohet dhe ballafaqohet dhe afrohet me diturinë, ajo pastaj shkëlqen në shkëlqime, si shkëlqeu Muhamedi alayhis salam. Dhe u çudit dhe u kthye në shpinën e tij. Dhe pastaj nga që ishte ndodhur ngjarje e madhe me takimin me Xhebrail Eminin, a i tha më mbuloni se një ngjarje e madhe më ka ndodhur. Së ndjosi madhe gjithësis i thot, ja ajuhel, më gjemil, kumi lejla ila kalila. Tha s'ka më mbulim. Zjo, qo, o ti që e mbuluar, falu për Zotin tënë. Kumi lejla ila kalila, waret tilil, Kur'an e tërtila. Tha qo dhe falju Zotin, dhe zoj e shkëllqyshëm Kur'anin, inna se nul kjalejke kaulen thëkila. Tha o Muhammed, disi jemi për të mbulu, ti tash me moral dhe dituria që do të zbresi i fjallë e madhë, do të zbresi një fjallë e rëndë. Është një fjallë, se nullë kjallëj ke kaullën, thëkila vla dhe motër e begat, do të thotë, do të zbresi një fjallë me pesh, do të zbresi një fjallë të madhe, dhe njerësit e veqër nuk e përfshin dotë. Do të zbresi një fjallë të rëndë dhe të madhe, për njerësit e mdhej është i shkëllqyshëm, për njerësit e veqër nuk arritë. Ky është Kurani famlart. Pejgamberi alayhis salam prap mbulohet. Ja ju al-mudaththir, o ti që po mbulohesh, kom fandi, çau dhe këshilloje botën. Wa rabbaka fakabbir, Zotin tënd madhëroje. Robat e tuaj pastroje, shirku dhe adhurimi zotrave të tjerë ti largohet njerëzimi. Wa li rabbika fasbir, dhe kjo nuk ka vështirësi, tha ti në emrin e Zotit duhet durosh. Dhe u çu Muhamedi alayhis salam pas këtyre ajeteve
dhe nuk umbulua më, po mbuloj botën me mëshirën dhe me paqen që i zbriti i madhi Zot.